Çka të ka hup? Dan! Të veç s'më ka hup kurgjë, thash, mos e ki be naj çelës në kerr 12. Që pa të vimë Ramadan? Ban, thash, ka dole kështu më qmu tu qëto, edhe kësha që në banesë që aty mit di sallon e kësha shti. A i më normal me vjedh, mos qysh mos po të vjen more me kryeministri thu vetit, he. Po jo, ba nuk pe vidhe, po thash të e marr, e marr, e kësha që aty në sallon, se dhe pun pik pak, e kësha që aty në sallon, mit di sallon. O, hajni pula, këqyre mas pune, qysh pa të me, këqyre, këqyre shka pa një, pse s'hen si ku insan, këqyre tjera, këqyre tjera, pse po këqyre me vjedh, sene që s'ta kanë? Po nuk po du me vidh, po po du me marr. Po s'është më e juet, ja? Het pare të në taksa pagusa. A u konë shumë një tavolinë? Po. E kanë marrë, s'është? Po kanë marrë për lloga si ti, këqyre sa vërë një mirë, që për marak, që për pacelam sa mirë, o, këqyre, ta man aty në për për ne me zizin me dorëtin, më mos me shku në dorë, si heq, që që tu që vjen kënoqë, Allahi. për marak zotit, që këqyre me vjedh me O njëherë, ti vjen more. Ti shpirtin e fukares i ki. Ku me morë dhe me të kristoshin Jo, dhe ku me shtin valloj. kertonin dhe kena me Po qu. valloj s'guxoj me shtin kerr tem kurrë për jetë. Qa një plak që mu një mu me morë. Hiq as guxoj më çupin se gojë tash ta shky. Çe do më nejt? O ban, Hiq u krye me sine. O orta orta. hajde gazetare. Por, zotin qa keni që po vërtet ne? O vëlloj, Jo, bre, që shto me me qitë bërlogën. A din kujnë e kanë ne? Qa është të është ju ka tek, po dënej motër me vidh, këto me qu shpe. Unë i thëm nuk bën, ky po të me vidh. Jo valla sa çashtu hiq, po Jo, ky valla, është çashtu. hajn. Ky është hajn ky edhe gruan e vet e vjedh. Hajn është. Nuk bën më ashtu. Morët më tort. Kryeministri thu vetit. Çka keni ju dy? Nga. Po veç fal. Kena urdhër prej naltit. Që që? Unë e lëthë që të nënë Ka Ramadan. dal ban. Po fal. Hej, veç pak, shumë të Ramadan. Që jo, pa shaf fëmijë Ramadan. Unë veç otri Ban. fëmijë për si sana. Mu më bu, mos më qit më rrugën në gojë një shky. Po ka të çtu. Ka dal Se pa rrugën. Po o ban, ka dal se ta qet. A pe munet për kryeministër që ku më rran shpa bënën synin, edhe se noli këtë punë edhe më vrau këtë mund, thy këtë se po u bo kryeministër kur nuk e lo këtë punë. Bëriç, po rrugën të maqesën. O, ta qet Në ndrejulin tjerë, te di çka kam kjerë. U e dita qet e se ishte fjalës te. Po fal që ka Hajde, storë. Gungu. Po vallaj të më na veç fal. Po. Ju duhet me konë të vetëdijshëm edhe të dijshëm Po. për gjithë çka. Pa tjetër. Po, na ke Duhet di. me ditë kush jeni konë, Po. kush jeni edhe kush dëshironi me konë në të ardhmen. U kry kjo punë. Budallakun e juve s'keni nevojë me kallëzu çka keni bo, te keni bo, për tjerat jena në rregull. Ja, ja, Jo, ja, jo, po sorry. ta llong një muaj ti, veç më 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 dashka po thotë bre. Që ban, shumë thjesht shqip është ta punë. Ngam, budallakun tuët, qysh i na rrit, to nuk bën me kallëzu heq. A di qysh jetë kjo baba e ty që, që t'ke me mbledh mona e me shit mona në për Prishtinë? To me mshev. Jo, jo, këtë që ka thënë, më unë jam shaboni, Po. unë nuk ndryshoj, ha, ta dim që tore më Po ti je shaboni mu s'ka bën me qa? kallëzu storën tonë që t'kan kopet ka gju baba në bunor. Jo, më që të me kallëzu ma mirë, Ramadan, Po se pse, o, prekën gjinja gazetore, ja qisin votën, ata ka të edhe këto tjetër, Ramadan, që mi kanë shu zagor, a, në është interesant, prekën O gjinja. jo ban. Ti ren pak aty demek, kur t'ka qu nona këty në herë, t'ka qu me violin, me Nona jema? piano, po, ke hongër buk me gjem, me margarin ta kanë ndreq. Po, Ramadan, unë nona jem, mas punë, s'ka pos gishta heq. O ban. Që të fukarallak i madh, jo, që të po të më kallëzu. O, to- ta qisin votën se njerëz prekën. O, ban, jo. Stilin më në trazëshmi me ujë, kujteshmi që është. O ban, këto ku po në një film e ku po qështu që ishin fëmi. Jo mora lakmi e qata dhe ti demek qashtu. E nona jeme më ka qu mu për pian. Qashtu. Ka, që nona Kanë jem. qu në për kurset, kanë qu në për kurset pianos, kanë qu në për kurset futbollit, e kejti qëtu kejti i thu. Që ti për i ditë që ku e kina në unë mohere, që kina harru grajë, s'dja sa s'di. O, mos ka të budallak se... O, Jo, ban, bu të hoki po zhejti të repatan. Që ne, që Ngone, Që, o, ban, o, ban. Gojë tash ki. O, ban, Ti veç si pak, keq. veç pak, afro, ban, afro. Jo, që unë. Qash ka të I qem, qem. Tash që, që, ka da, qërë mu, qërë mu njerë, qërë mu, them kon, them kon, ban, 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 I ke dje. ban, ban, Më së prek. ban. Lloj ka storë mëse shë për të modhe, se ka qasë shpesh shtu Jo, të më si mirë. Tash të rosët, veç pak, o, ban. rahata jo, Po, qa- Më thash, si mirë. që kesh të thonë ma herët, ka dalë ban. Dje. Që ato raste që kesh të thonë ma herët, kur koni vëgël, nona vetë e ka kop me bobdet yrën që me gjumë bunar. Po. Se ja pa që zotit tani edhe një muë tërtina me i ren, e kam pos fukarallak madh nuk djeshi qysh, yrësh me myt. Quni që tash, shkojnë në studio edhe unë ju kallëzoj çka keni Hajde me qa, bo. Edhe qa, zoni qa, mos ju Jo, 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 kry. jo, jo, ka A ti ka zhuri plak që... Jo, Kërë njeri më ta është, e, nxjerr. njeri është, nuk Kajde të mirë, së njëre. Llafe pa lidhje. Shumë Po një një kërkosh kështu. Hera, po ta. Po së më mirë ti më konë qëtu. Qëtu ja? Se ti je kryeministri, apo merr vesh. Po loj mirë e ki ban. Jena poshtë, jena. Mirë e ki ban. E ma ta, prit, prit. Në, ma nalë, të qëtu. Po loj, që që më të mrëpa, ngëm. Për që bona kryeministër, po të kallëzoj që aty një karrik me tone Zavetski me konë. Ja din renin, ja din. O, Ama e di. mrëpa kush se më tho goja ban. Ngo, një sen, mos jep zërë me furë. Qatë po men që të kuqitesh, veç pi ujë, fak, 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 Dhe fak, me fak. ujtë e popullit, jo Qa ta? U kry. Hej, Ramadan, a i ki dy era që të ju, ha? Se po thamë rastisht me alip gazetove në se mos më bëhu. O, Orta! O, hajde. Orta! Hajde, Rezi, a- Unë ti aty që unë e këtu me asi kryeministri si njeri i pari shtetit. Jo, ti do shmull atje, unë do të mullme, se unë kam e bo emisionin. Aha. Po e valloj, thash ti bondit, po kjo nxenë shajt, se një thash na do të... Edhe unë i thash gazetore Ramadanit, po... Edhe ti? Hej, Ramadan, Hajde çu, atje. çu, çu, se na e na nxjerr mirë për Ani, opa, unë ti që këne mos të më duket që ky sy, nga më Ha, unë pa. mu që këne. Keq po më duket Ani, që që ky veç mrëpa. pak se pe marr këtë skenori, ky është e, skenori Ani, i unë e Mehës. shtu, a ke që ju Ati, jemi? Mehmeti e ka shkru na ku do që jesë mi dikon pyk, e lexojnë, ha? Mere bre, mere bre, pa. Ulo, E, mos i për gazetore pa qenë, se, mos e ka pikë këtu, sa më një herë del, as ki një u kry. Po në e qelë më bana penëm dytë, opa. U kry. Po, ko që mirë, unë zjerëm për asoj, ha? Hajde, u kry meha që ka shkru. Po të ka zej ban, thash të më zjerëm, ma. Po do e kena nxjerr që ato e kena qa. Ja, po, veç Ramadan, unë, më fal, gazet, e, Ramadan, po tha mos rastisht, bre, sikur ambicie që ato the ke ambicie, ambicie, po tha mos ta ka shoh naj sen. Po nuk na ka shoh, oj gjo, nuk i bjen ajo. Po këshyre mirë, po lë. Po ta orta ko me fol, që këtu meha ko të shkru, orta. Po, mu keni me ngua, po? Po, në vëdin, që ka shkru, Po që lloj të është pa lexojmë. pan. Po të kallzoj kështu që gazetore, mos e merr si ngacim ma diçka më që ta dukësh, por mashallah. Edhe po të bëj edhe një herë ofertë, po të kallzoj që bona kryeministër, por të kisha pas shef me të pas këshilltare të parë. A ban? Po, ja, po, Ramadan, që që të mosh, që është më start, atë në munu me po bërllak. O ban, krejt politikanët e bojnë kështu, krejt e kanë kanë një si pehrije nga të vete, o po, ban, unë e ama- di gëm. Ja, që ashtu është, që ashtu është, mos duhet me kur që A po pjeri edhe ngoni shkë. se edhe pak nuk kena kohë që tash fillon e, emisioni. A po, a? Hej, a fillon, a ta lajmëri zizën, me pa në më shohin se kanë qef na po, prit veç Ban, pak. prit bre, veç pak, veç pak, prit, veç pak ngom një mu. Po, po, këtu Unë jena, kam ju tregu çka me bo. Dhe me thonë, ju duheni me mgu mu. Po. Kur të fillon debati politik, sa ma shumë që të shani mes vete, sa ma shumë që të bërtetni, njerëz kanë me ju ndëgju dhe kanë me ju dasht ma shumë. Që shumë me shoh Ramadanin, a gjithë ditën e gotë bashkë me shoh Ramadanin, a? Oj gjo, Peshe. oj gjys. Urno, Na lungo mirë çka po të thot Zoja, je ka një. çka po Jo. the bre? Zoja Jo, ka të ma- thët veç keshe me bo për shikus, me dal ma interesant. A, jo, jo, kishë funksionet që duhet, po. Rrezizë pak, Veç ta terre. thiri zizën e pa në më shohin se, a na të një, a na shohin. Po, po, therë, therë, po, Veç therë. ma shpejt se s'kena kohë, se kena me hillaj. Jo, jo, që, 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 më njëherë, më njëherë, më njëherë. Në të këshyrin që e kam e skenor. Hi, halo, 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 ziz, ziz. I, shka pota, shka vyta. Hi, ngo, a jemi pa në më shohin, a? Ani, shuhet, shuhet në të mënjë në bënë më shohin. Hi, ngo, me Ramadanin edhe pak kena me dolë në, në televizi. Po, se Ramadani po del për kryeministër. Po, e, thuj, e, ngo, e, thuj, pa në më shohin, shkruani aty, ka bani, ndryshoni emra, me të koma shumë komente, se po e në mos përna kështu tani kërkosh. A ma vishë edhe mu një dy fjallë ziza, mu ziza. A ma një dy fjallë ziza. Ziz. Alo Ziz? Po Ziz, se unë kësmet po dalë pi prezentu na pak ë, popullit si kryeministër. Qa është, no? Kush ardh? Selveti ardha? Zimiti, po të nuk jam. Allah hila të është, a. E, a pas ka me lejtë sonda qysh? Jo mëre ta lonë emisionin krejt vëlloj vi. Jo, Ramadan, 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 mos e bën. Jo mëre... A po buj ka sonte? A ne mas, mas që për i ka sonte, Ma, unë mu po qënë vi. të- Jo, jo, s'kon që marrë bari ushojnë heq. Jo, Jo më me bën shorë. më shorë, më bën- Jo me shorë bari ushojnë që sojnë. Hajde, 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 le të më këshyrë televizor që aty pa, Ma hajde. bën Okej, shumë, hajde. se s'ko kuptim, he, jo, jo, se s'ko O, kuptim. ban. A, Oj, shohe, ku je, moj? Që më me bukurin ta. O, hajde, mos tani, mos tani. Hajde, hajde, se më na rregulloj. Hajde, hajde, shoh, hajde, po që ki, hajde, bre, hajde, veç kënaqu ti për veti. Hajde, mos tani, hajde, tu. Nale ti, nale, nale. Vaj. E pse ti mos më ka dhënë qorë Selveti? O, e, ku e, ku ku Selveti, po buj ka sonte mos tani, ti, hajde. O, Që më organizu, veç po pasi si Veç ke pa shkojnë pa fal. gazetorë me si jep zë shaki. Që më organizu sonte dyqysh, thuj Zizës le shëlet e merë Bajram Shohin, e që ti ka në isha orë kisha Jo, mos tani son ta marr zizën dhe banë më shohin ato dyja si motra me mua, që mos tani. O, ku qashtu? Po ka pesë, hajde, hajde, hajde. Leni më këto llofet grove, leni më këto llofe pa lidhje. Që shash unë me fillu, që më më të Po, urno, urno, urno. Dine që tash jena live. Po, po e dim. Edhe 5 sekonda i kena, edhe fillon live. Gjithçka që ndodh nuk ka kthim mbrapa. Po që ne sen po paralajmëroj. Një se për në mësy që jam të përcjellë të së kështë ka shumë me meti. Me bu, rësisht, me ndodh diçka që s'më pëlqen, unë ta kolli këtë studion, po të kallëzoj. O, Unë, ban. e, unë, e, unë nuk e njoh vetë vetën, Ramadan, e, e, që O Me qit, me gjysë, qit, ale me qit. vetën, do e qikën që në kitë pehri. E, U kry, u kry, veç po kallëzoj, mami, po kallëzoj A fillë. jemi gati? Pa pa gati jena kur dush, na jena, ty jem të të prit. A të të poshtejna që shtu? Jo, jo, pa, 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 serios, qashtu. Mirëmbrëma shikues të nderuar. Jemi në emisionin më të shikuar në Kosovë. Më lejoni t'ju prezentoj dy musafirët e mi, të cilët janë të gjithanshëm dhe janë të përfshirë në çdo problem të vendit. Thjesht, Ban! Pa të kallëzoj motër falën për konit. E koni desh në muzet njerë që pa teshin a konë mal, ku i ka jep dy dhëm besën lesin panqita. Po që kemi bo? U këj foni, Ramadan, ku këj shumë foni, gëzë do, këj Po ja bre ban se nuk është korrekt që ja, do me të kallëzu hiç. Dun, dun, live dun. jena Hen, për? edhe ngoj që i ka sabunët live edhe t'jena. Po, an, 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 heliku, heliku, para iku. Thjesht, ë, këta dy janë vaksina kundër çdo problemit. Atëherë më lejoni t'ju prezentoj zotri Zi, në Donin emision jam, në emision jam. dhe zotri Banin. O, edhe që që bi rryme, që bi rrymes. Hajt, të shni, hajt, hajt. Unë për këj foni gazetume, po s'po din me lëshu plluë, që në e kam si. Live je ban. Të ju prezentoj zotri Donin dhe zotri Banin. Këta kandidat janë potenciali i Kosovës, siç po e shihni. Po qa jo, po. Mirë se erdhët. Më në cënova, më në cënova shumë. Hera po, kërëm tha, së të një, të qysh, së di, që shumë the? Zotri Banin. Çka kum bo unë, po më thonë, të më së di, çka kum bo? O ban qysh ja ke bo e këshilltori i pari jemi, o ban. Po, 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 Ramadan, po së di, të qysh shumë herë, si, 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 si di. Allah i le motra munu me kthy edhe një herë. Ë, jo vetëm unë me vazhdu nëse më lejoni. Pa, pa Jo, tjetër, jo, veç pa mos tjetër. mos Ban kujdes. Si për këshyri që ka të mirë. Mirë se erdhët zotri Doni. Mirë se Faleminderit që gjetët kohë. Po dojë të drejtën, unë e masi veç e dita që edhe kum ju drejtu qytetarëve të Kosovës, edhe dita që sot është një ditë shumë e madhe për këtë Kosovën, dhe dita që sonte do me thonë unë organizu ma shumë se sa për natën e vitit ri që bëhën krejt s'bashku mu më këshyrë. Se po të drejtën, ka gja namin e do punëve i kum lanë. Po, masi ke puna qysh ke edhe më thirrë, edhe më ke thirrë ka gja gjatë, thash hajt vi pak ju drejtu na qytetarëve. A ke kështu ban? Faleminderit. Bravo, Ramadan, bravo, bravo. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju. Më fal, më fal, Ramadan, ka se të ke bisht. Tash mos punaj, më po më një vesh të ranon, më rujt shumë. Se të tash më stasi. Faleminderit edhe për juve zotri Bani që gjetët kohën e lirë për me ardhur këtu tek ne. është pak i ndjeshëm se Shumë po emocionuar, nuk e di, nuk e di, nuk e di shumë. Se është pa kam jam gazetuar shumë, shumë emocion, shumë, shumë, shumë. Edhe ka shumë shikues që janë duke na ndjekur. Po. E keni atë kamerën atje. Po, Ziza, Ziza. O, ban. Ne bënim shumë janë aty këtë Unë desh me vazhdu zotri Bani me fol. Po. Po. E, Çka me thonë më të është sheqeri ka hyp. E, e viketa s'tu preket hiç. Ma shkurt, e, Tëmlërizi mu, dhe më thonë, s'po ki se ka hyp tomli. E, një police kena pos krejt, apo Ramadan. Jena mënu që ato i madhi vogël me, me thithë në tonë, një dhi na ka pështu, kur që u tjera, do më thonë, na u kanë kollë, po njëri në sonë ish ma i fortë se guri. Bënja ti pyetjet se ky ka qef me veti, është që ka zdorë bo. Kështë në temë, Ramadan. Jo, ish kërkon ban. Oh, Kallëzem as emisionit, kërkon hiç. a së veti ti mu, po, Ja nuk Jo, të veti unë kur gjë. Tash faleminderit për kohën e lirë, do më thonë që keni gjetë kohë me ardhë te na. Po, mu për ku, po... Unë me pos ku, për ku të lirë ki për mua? Po, e më në për ku të lirë. Jo, jam këtë gazetore. E, për ku të lirë. Se unë, më të rem, 24 orë i ku dita. 23 orë unë jam komplet, total një jam, dhe më thonë i lirë si zugin hapësirë. Unë, dhe më thonë, Qatë një orë më më konë zonë eventualisht, dhe më thonë e WC, edhe punë do të që duhet t'i kryp në shërbim të zizës, që janë do sene që s'thuen, po edhe ato detyrat e shpisë do të m'i kry, edhe, ose unë sa për kohë të lirë, unë sa kam kohë të lirë, unë për, unë ta lexoj për një ditë komplet Lahutën e Malësisë, a për merr vesh. Po. Po qatë sa kam kohë të lirë, ku dhe Ramadani. E jo, qëto në dashta më ndërlidh pak me parafolësin teme, se kjo është e vërtet, se kjo ka ngjen e qenit. A po dit, anë ju vëllojnë motër po të kallzoj që veç aty më thirrët e erdha që veç të sa nejta, dikun ja 100 punë i kisha kry. Ja, po. 100 punë i kum lon keq. Tash shtin ja lapsin, dikun 100 punë, veç ka 1 euro, dikun ja 100 euro në t'i kisha qit që të sa erdha. Ja, po veç me pos punë, se ti i kryn krejt. Po, krejt i kisha Veç me kryer. pos punë. Mirë, atëherë, atëherë të jemi më konkret. Po, po, veç. Ma konkret. Çka mendoni për menaxhimin e mbeturinave? Ban. Po din, je ma i gjatë edhe po të do përparësi. Okej. Vazhdoni. Zamela. E, po menoj mos është me kurt komplet. Zamojci. E, qysh i thojnë Remelica? Që t'ja bëj edhe një herë pyetjen, se ndoshta nuk më keni ndëgju. Shumë është ama mi ma bën mu që po. Kryeministri mos të mos njihet, apo di mos t'i bjen gabim si pyetje, lutem. Në rregull. Çfarë mendoni? Po. Për menaxhimin e mbeturinave. Që kryeministri, bëse që ka përgjigje? Hej, a po për me që cetër, se fort po më bëj kanë zë qëto, zërë dritat. Jo, s'bëna, më donë, më donë, më donë, kryeministri pa pasetër, qysh? Jo, mirë. Hajde me shurce. A ko mundësi, veç edhe një herë, veç atim pak ma shqip me konë. Po, dhe dhe po më ma shqip, së A, po dhe? Unë, a po ma shqip? A të veç pak ma ka dole edhe ma shqip. Po, po se, që të problemi? Çka jav merr menja për menaxhimin e bërllogët? Aha, a po qështo i motër fol shumë ko... Ti mbas puni dhe më thonë ti vetë jetën a din Bërllog. Bërllog i thu, shqip po bërllog. E që që tash, që tash jena në vi. E dhoma më ne që jena në vi. A i thash mirë ban? Jo, po, Perfekt i ke thonë. E, shiqo, unë e tash... Se më të thonë drejtën në Ramadan se po po jam të përcjell me shumë vëmendje në skenaristin. A ki pyetjet mirë? Po, e, do të thotë e, mënyra që na ka pyet kjo në Ramadan, me pos mundësi, a di veç jena para televizia, se është mirë na mu doth, mu dhe, cipi da cullak, mu tu të ne, tu kesh, me tu thije. Allahu, e kush e ka pasur pak. Kupton? Po, pa, po, pëse je televizion pa nuk bën. Nuk e di sa kena hongër diçka din qatë gjellturën që janë pasur me mjeshterën, pesë gazetore, myti, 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 bi, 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 bi. Po, ban. Jo. Si një gazetore. Po, ban, që ki mëro, gjysë. E kanë kapë emocionet me live-in. E, shu që gazetore. Ju kokni fort, fort, fort mirë në këtë fushë. Shumë. Aha. Edhe në ekonomi, ministri, Aha. mjekësi, Oho. arsim. Jehe. Mirë, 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 mirë. Unë Fort në humor shumë. E, unë fal, a ka mundësi me dit pse që kjo qëto me të bonit? A gazetore? Kryeministri më unë Qysh, unë e kryeministër këtu, e ti e ke qitë fushatës të bonit qëto, a? Regjia, Po shumë me regji. siguri ka gabu regjia. Tash e rregullojmë se e kemi edhe intervistën tjetër. Isto se qesmi ato, hajde, s'kena harru. O, ju be shok regjisor. Basi të remis, Regjia, po, po, po. Po, po. Po, po tash duhet me shku me intervistën e qytetarëve. Aha, a, në pa tjetër. Përshëndetje. Oh, pa, përshëndetje. Si jeni? E mirë jo, si jeni? Mirë, faleminderit. Ç'jeni tu bo këtu? E të them drejtën isha duke pikturuar një pikturë. Ki parasysh, kam filluar nga pika Gj e duke ngjitur përpjetë dhe ja përfundimi i pikturës. Më falni, çka po të asocion? Në një dru të gdhendur. Aha, mendja njeriut, ai varet nga cili kënd e shiqoni. Ej, më falni se tu pas kanë qitë të pak karmin i kuq, skuq. Faleminderit. Më falni, të lutem se ndoshta edhe ishte ngacmim seksual gojor, po thash t'ju tregoj. Ju, ju. Kështu, a të bëj unë ty do pytje? E Po. bëna një lloj interviste. Po pa tjetër, si ishte Po. pytja? Pytja ishte, çka Ej, mend... më falni, të lutëm, se fort bukur i paske rregulluar thonjët, ë. Më falni, ku i keni rregullu kështu? Më falni, se ishte ndoshta ngacmim thonjor seksual, më falni. Zotri, Po? çka mendoni për kandidatin për kryeministër? E si ishte pytja edhe njëherë më fal? Çka mendoni Po? për kandidatin për kryeministër? A, plotësisht keni të drejtë të ngritni zërin dhe të bërtitni. Dhe më falni, e paskit një pështymë shumë të nxehtë, e vakët kisha thonë ma shumë, se më ra këtu në vetull më ra. E, si ishte pyetja edhe një herë më fal? Çka mendoni Po? për kandidatin për kryeministër? Aha, për kryeministër. Po. Shiqoni, unë e mendoj për kandidatin për kryeministër, kish qenë mirë që kryeministri të është i fortë edhe fizikisht. A e ki parasysh që kryeministrin e Kanadës? Ai sa herë shkon në punë, ai shkon me bicikletë. A e ki pa far muskuli, uf, është kanëp, kanëp ta ka trupin. A e ki pa këta kryeministrat unë këtë pen të lëngsht. Patëm fillu dhe të natëm drejtën me hangër bukë nëpër zyre. Po nuk di pse nalën këtë dukuri. A nuk patën sofra për çka kur nuk e di hiç. Me Po. siguri. Po, për arsimin, çfarë mendimi keni? Ë, Shiqa, për arsimin nuk kam fjalë të mira. Arsimi është një djalë shumë legen, një djalë pervers, një djalë hajn, një djalë mos ta preft rrugën, kisha me thonë. Është një djalë shumë pis. Po, arsimi, testi PISA, edukimi, gjitha këto për ata jam të të... A, për arsimin... A, po shi që qa kena me thonë i motër për arsimin, për shiqën edhe vetë, e qën vajzën fakultet, ta ngacmon profesori, ta terrorizon. Unë kësha thonë këtë fakultetit mi mbyllë. Faleminderit shumë për përgjigjet e juaja. Faleminderit edhe juve. Kalofsh mirë. Hej, unë falni edhe diçka para se me ndërprej. Që kjo është e arit, apo? O, Po. sa e bukur qenka. Më Po. falë, sa karat është? 12 karat? Para mendo, 12 tuat o 12 mijat, 24 karat, a diçka i shba, a? Po, kalofshi mirë. Pa tjetër, ditën e mirë. Farë dosti. E pa se çka mendojnë qytetarët për arsimin? Po, e po. E po, Edhe? edhe? Çfarë mendimi keni për mendimin e qytetarëve? Po qysh e motër çfarë mendimi kam? Nuk kam drejtën në mu përzin mendimin e tina, i mendoj për vete. Qysh po mendon ashtu? Qysh ashtu të po mendoj, qysh ka menduaj? Bravo Ramadan, bravo, bravo, ka, ka, hej, përgjigje e thellë. E thash mirë. O, s'unë e nxën, o jorta, s'unë e nxën. Një fjonë e Ramadanit, 100 libra i shkruan, 100 libra. O, ty, unë s'ja po të njohë me ty, dhe më thonë se so punoj, çka ka fol, Po ti pa, Ramadan jam tu smeri. t'ja ke menu që në 8 vjetë këmë kry java shkolla. Ti pas ku pas ka shku në shkolla bu. Nalo, Bravo. Çka mendon ti për qytetarët? Unë, ha? Po. Ban, Po qynë të shortë, dikush për mon 3 ditë, dikush për mon 2 ditë, dikush 1 ditë, po vonë për mundësive që që kanë halki, ai. Ko qef edhe 5 ditë, po s'pja zinja këta për punën, apo senës, po mund është me mojt. fal pak se s'ta ka kuptu pyetjen mirë edhe një. Ban, nga je mirë çfarë po thot. Ha më, më s'ki bëni shkrepë se Ramadan, që të se s'më përgjin kërkun, po ma... Çka ban që po dy shkrep sa ban? S'ma vonë, më ka humë, jam bavës vesë. Po krye një herë intervistën tani. Ma, ma, si të, më, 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 fal, fal. Pa, a pja bën një herë çfarë pyetje mirë se nuk më ngaj mirë. Ban ja një herë Allah, se si kop ky me i ren. A, po, bëzëto, a je mirë? Mirë. A në ti, po. Jo, a jeni mirë. Po, jo, mirë, shkret rahat, mirë, mirë. A jeni të më dëgju mu? Po, po, ma, pa që tjetër, java, po, na që jem. më nashtë, po, Por ty jem. Çfarë mendimi keni për qytetarët? Pa. Për qytetarët. Po, po, për njerëz, për njerëz, që të sinë aty jetu, si do. Ë, Po këqyre tash unë, për a bën mi morë nxoncat, shembull, nxoncat, nxoncat. a? Shumë e mirë. A, se që nxoncat, se që ta me që ta mirën, ë, unë menoj që, e, për shembull, e, fëmija, atë se që janë ka mësujnë heq, janë ka mësujnë shumë pak, Qashtu Ramadan. Ë, Menoj, për shembull, mi au bon, ka 3-4 çanta, mi ngarku mirë, që kur të del gërba, bile mi u dol gërba mirë, apo kupton? Edhe mos mi lonë në unat mi au boj çantat, jo, jo, le t'ju del gërba mirë, që kur t'ja vçujnë atë Gjermanit në baushtell, ai mu, mu tranu prej, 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 prej gëzimit, apo merr vesh. Që dashta mu ndërlidh pak edhe unë me pyetjen e Lutem. këtij paraforcit këtu që kam kundërshtar. Unë e kisha mendu që se unë e vi kryeministër i ardhshëm i Kosovës, ani banane. Unë po menoj që çdo fmije m'ja çu kerrin te shpia me marrë edhe me çu në shkollë. Zoj motër po të kallxoj, ma kallxoi një kushëri jem një rast në Gjermani, be boni njeri më tha, kur bje tha shi, i morin i kanë tha do si çadra të lastikut joknë tha ja veshin tha fëmijëve, tha, po, tha dhe i ngarkojnë rën, tha dhe i qesin me ecë në shi pi qesin fëmijën, Gjerman, me ecë ka 3-4 kilometra, rap e rap e rap e rap e rap e rap, tha për me shku. Pa është fukarallak. Shumë. Unë nuk bëj ça bojnë ata, unë po të kallxoj mor kryeministër, Gjithsecilit kerrin te dera e shpisë. Bravo Ramadan. E thash mirë ban. Pasha, min, o, jo, orë në nxenë të unë. Jo, më çfarë. Shkojmë me intervistën e dytë. Shkojna! Më hungër, me ti më han jo, i merë gjithë për më han, be i merë, ti më han jo, unë të ha ty. Më ta dhënë kolin të më hallën ferin. Në më bobë shkë kisha për më rëni, për shkë ndu që ku se ndujnë ati ki hes, shku atje, se më të ndu me i mirë, shka për masi. Sha! Mirë dita. Mirë dita. Më, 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 shku gazetore, ai normal. Ku të shku më ndë mi uli mirit prena? Ai më normal tani po thon ngacmim seksual. Cili ti merr? Që që të që të merr? Që të cili ti merr? Ti që po i ulish njerit pren? Se posh. Se se po, po s'ban në kokë kuptim. Më ne bëjmë veç pak shtymë veç një bëhet pak, edhe kena ta ul bëhet që ne vet bëj dy bëhet ça. Unë shtymë pak i merr. Hajt. Ja, më shemë i merr sa interesant, apo shemë një një sot, as faleminderit, as kurgjo. Faleminderit Imer. Gëzura, apo një hije mes veti, a? Hajme? Po, te sa ma the emrin e tina. Po një i mirë, i mirë, shok jemo. Hajde, në, kësore. Ndro rolin, tash ti qytetari thjesht. Po, po, jam ka qytetar, po, po, haru, këtë, e gëzë që më një, më një. Më, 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 rolin. Mhm. Bën të ngurë. Përshëndetje, qytetar. Çka mendoni për ambientin? O i merë fërë bre. Do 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 një ashtu më zbasi që të zonë gazetoni, do do. Ama ka dhe një gazetoni, se më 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 më. Hajde. Cilat probleme mendon që duhet me i zgjedh kryeministri i Kosovës? Kryeministri? Oh, oh, një... Fello. Ha? Mm? Në që në pisjel ti gazetore, në ti tjera por dhe fundi më që më brinjë këshu bloka, më revesh. Një një me, s'ko nevoj, s'ko nevoj se e kry vetë. Që më më sjell që më bloka, ha? Atë që i kanë unë kam gru, kam fmi. Ai normal. Ja më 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 asi, më bon tani unë më të asi, tani po quj këta pasotat kom. Mos ma i me sjell që bloka. Pse me kjo blesë tero sta luhis ta pshurin tonë. Po të kanë të që çdo. He, a të bën edhe një herë. Heq, nale. S'ku. Po hece. A, a, më sill me duar, me duar më sill. Me duar më sill. Hajde bën edhe një herë. Hajde. Shujm. E gati gazetore. Gati. Çka mendoni ose cilat probleme mendon që duhet me i zgjidh kryeministri i Kosovës? Kush? Kryeministri i Kosovës. Ah. Doni, ha, Doni. Ah, Doni. Unë për kryeministri. U rrit. U rrit pa nonë, pa bobë. Rrëp janë konë si familje. Fukarallak i madh. Në llok kanë pi. E ka pas një nonë. Nuk di, 200 kila nonë. Besa, qenin e Sharrit e lidhke. Qa që ko nonë e fort, me gjatë e madhe. 18 vjetë në kuki mojke. Nona ti. Oj, në që none. Besa në zetë kë, konë fëmijë cigare ka shit. E kanë rresh Shumë kon fëmijë e kanë keq. E ka do shkollën po si shkojke. Mërë në thonë, në fizike dhe moci ka shku. Me se në zetë gazetore. E mërë në qofë shoqnia keqe, e regjistru në teatr. Që aty më kur s'ka pu hajrë, shkoj në fakultet, dy profesora i ka shtirë. Se jam mësu zanatin, janë nisi me seriale, dhe aty keq e ma keq, tash për kryeministër në Kosovë Republikë. Faleminderit shumë zotri qytetar. Faleminderit. A ti faleminderit. Që dhe i mirë dhe me thonë diçka. Ma vonë me i mirin. Ma vonë, ma vonë i mirë për foli kam me ti. Hej, orta, ke mirë, ke mirë? Ha? Ka me të mytë, sot shkujna në emision. Po, ma, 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 me i porë, ti gazetore, me i porë, tash, hej, gazetore. Hej, unë të shumë ke thonë ti, ku mundë në Madoni. A pe merr vesh, shumë ke thonë ti dhe me Madonën, po, na që është dhe. Kthehemi në studio. Kthehemi! Po. Tash në këtë rast, çka duhet të veproni? Kryeministër! E që unë po nisna prej fundit, po, po, po kapna. Unë për shembull është shumë e lehtë kjo me mendu, se në me ishte pyetje me vend të komunikacioni. Shumë. Shumë e thjeshtë kjo. Po. Me të vërtet komunikacioni te na është shumë i dendur, shumë është llugë zot. Po kur nuk ki njerëz që kuptojnë se shumë e lehtë kjo. Qysh është e ngarkum, veç e shkarkon zhvang, edhe kryhet kjo punë. Çfarë përgjigje e orë, të Ramadan. Allah i lakime. Po shaf min po, shumë bre, shumë me, po, shumë me. Qysh po mendon me shkarku? Shumë lehtë. Veç e shkarkon. Ja, me të vërtetë gazetore, kjo është dhe më thonë për me pak ku ka, ku ka lëtë në të ruma, dhe se shumë, shumë përgjigje e thjeshtë është. Dhe më thonë, Ti kur e ngar, për shembull e ngarkoj në detyrë dhe e shkarkoj nga detyra. Që kjo është? Ngarkim, shkarkim. Po ke puna transport. O kap në mes veti se karollovi kej, kap, kap në pa gumi. Hajde. Qa, më rrok në ndër vete? Po në në të qetë. Po mëre, hajde qetë, qetë, po mëre, hajde. Po në të qetë, për shembull, unë i kom thonë edhe kryeministrit në, në, në ditën e parë si ta merr me shkarkimi dorë. Aha, e si ta merr detyrën, më njëherë të organizon një garë të qenve që në të ndomin në, në dy grupe Ramadan. Po. Edhe tash ata çelen gjak mes veti do të thotë hahen, edhe e tash ata që fitojnë, ata që hupin hupin, ata që fitojnë i ka policia, i arreston edhe ti më njëherë bën lajme, bën O nuk ban kjo ban, se është kundër njerëzore, është kundër Çfarë drejtë njerëzore be Ramadan? Kjo kundër drejtat e njeriut që nuk ban. Çfarë drejtë njeriu, po ku merr vesh ti drejtat e njeriut, o Ramadan? O loj gojë që na tash kjo ban. Mu ma shpjegojna, o të bash. Nuk mundesh ti me fol kësi sene pa lidhje. Ti duhesh me ditë mas pari s'ki shkollë hiç. Ti nuk di qysh Ku je ka i thua bat? Po i vëlloj ti bab e bab qysh? Çe ka fol? Bab e bab qysh tu të bosh ai ke po. Po ti nuk bi me letra e ndon. Po ti s'ke hiç absolut. Ti nuk di as shku në shkollë. Po vëlloj ti njeri u të si. Po ti hiç absolut. Pa je mëre ti çaj që vishin. Një familje stone. Po a je mëre? Ti në në stone ja ke. Pa je mëre ti çaj që vishin me shkrep. E kum harru shkrepën e komanire të bat. Po ti ka shku jeta sa se zëri ti sa bat. Po vëlloj në lë se pasha shpirtin e në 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 Gjujtë, Pa ço. Në lë. Më më çu, a more gjujtë, kanë gjujtë. Pis. Po baj. Familja. Oh, ano. Që që këmë, kush të preki ja? Kush të preki, Jo, ba, no nuk dosh me kallzu ty, dosh me kallzu që na dhe na kena mos tradita ishim. Më lejoni t'ju prezantoj dy musafirët e mi të cilët janë të gjithanshëm. Thjesht, këta janë vaksina për çdo problem të vendit. Gati. O jo, ban, o ban. Pak, pak, hajde, hajde, hajde. Po i, po tash me gazetë unë është kam të thumë, tash dikush pi mon 5 ditë, dikush 3 ditë. Ja, vërë mire, po ti pjesë.